njerëzor vazhdimisht ka përcjell ndërvite nga brezi në brez diturinë dhe lera të çmuara. Dhe njerëzit me vetdije të ploti kanë marrë ato si ushqimin e tyre të përditshëm. Janë institucionet e kulturës, të artit, të shkencës, të fesë, që vazhdimisht sipin mendjet e njerëzve. Në metropolin tonë, Tirana, punohet me përkushtim në këto fusha, për të begatuar mendjet e njerëzve, për t'i orientuar ato drejt virtytit, mirësisë dhe paqes. Në zemër të këtij metropoli, krahas shumë institucioneve, kryen aktivitetin e tij edhe Instituti Shqiptar i Mendimit dhe i Qytetërimit Islam. Se ky institut ka për objekt dhe qëllim të tij të rrezatoj me të gjithë veprimtarinë e vet të përditshme misionin njerëzor dhe human të vet qytetërimit islam. Krijimi i këtij instituti erdhi si një domosdoshmëri e kohës. Pas viteve 1990-të, që është një institut numerik i institutit të mendimit islam, i cili do të marrë përsëri këtë fjalor, është një fjalor më të vështirë, sepse kemi dhënë në shkrimë Osmanë, njërë një pismanë, kemi të bëllë dhe me që të tush. Dhe me fjallë paka shumë që sot nështë në nështë dhe së përdojnë ma, por që do të një ndërësojnë shumë studiusëve të ndonë në gjësitës. Ky fjallor është vetëm një shembun, sepse mund të përmendim plot të tjerë libra të botuar nga ky institut. Me mjaft interes është monografia e doktor Ramiz Zekaj, Zhvillimi i kulturës islame të shqiptarët gjatë shekullit 20. Ky subjekt është fruti një pune shumë vjeçare, me vlera të mëdha për faktet dhe dokumentacionet që sjell. Ato janë hulumtuar jo vetëm në arkivat e bibliotekave të Republikës së Shqipërisë, por edhe në arkivat e institucioneve fetare kudo ku jetojnë shqiptarë, si në Prishtinë, Gjakovë, Shkup, Podgoritë, Cetinë e deri në New York, New Jersey dhe Michigan të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Kur e shfleton librin, bindesh qartë për punën profesionale të bërë nga Dr. Zekaj, duke i shtrirë në një platformë konkrete mundësit për që duke shfrytëzuar literaturën e kohëve të kaluara, literaturën e botuar kohët e fundit, dokumente